Kjo deklaratë që po do, ose më sakt këto deklarata që po bëhen këto ditë në lidhje të paktën me kryeministrin, me ish-kryeministrin Berisha, duket pak a shumë si propozimi që bëri Partia Demokratike para disa kohësh për vettingun politik. Pra që të bësh një hetim kështu në ajër, pra për çdo gjë që mund të ketë ndodhur, kjo bëhet vetëm nëpërmjet një hetimi administrativ që do ishte vettingun politik. Pra që vetë zoti Berisha detyrohej nga ligji dhe gjithë politikanët e tjerë të bëjnë deklarimet që do detyrojë ligji. Dhe më tetë bëjë një jetim administrativ ku dhe bara e provës dhe ngarkoj subjektin, si në rrasin e vetingu në drejtësi. Spaku nuk është konfiguruar për të tjilë. Pra, spaku nuk është konfiguruar që gjithë subjekt dhe posashme ti hetojnë tërsi pa indicje. Pra nuk mund shërbej si indicje një akuzë politike apo qoftë edhe shpallja non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është akuzë për dëshme nuk ka fakte penale.